Pas më shumë se një muaj nga ngjarja e 8 shtatorit ku ndërhyrja në kohë e policisë së Shkodrës solli arrestimin e autorit të masakrës në qendër të qytetit, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit ju ka akorduar 6 punojësve të policisë certifikata për shërbime të dalluara. Punojësit e forcës së posaçme Shqiponia të drejtorisë vendore të policisë së Shkodrës, inspektorët Samet Çotaj, Arlind Mehmeti, Riger Sekja, Kristi Koçeku dhe punojësit e seksionit të rendit publik të komisariatit, inspektori Izmir Lamkollari dhe Gjulio Hafezi, u mirëpritën në ambientet e drejtorisë përgjithshme të policisë së shtetit, ku drejtori Proda ju dorëzoi certifikatat e akorduara me motivacionin për meritat e veçanta për profesionalizmin dhe për kushtimin e treguar në përmbushjen cilësore të detyrave dhe kontributin e dhënë gjatë viteve të punës në shërbim të policisë së shtetit. Certifikatat ju dorëzuan 6 punojësve të policisë gjatë një ceremonie vlerësimi të organizuar për ta, në të cilën morën pjesë edhe drejtori i drejtorisë vendore të policisë së Shkodrës Gentian Berberi dhe drejtues të lartë të strukturave të drejtorisë përgjithshme. Gjatë fjalës së mbajtur në ceremoni, drejtues Mallori Ilir Proda ndër të tjera u shpreh se 6 kolegët e drejtorisë vendore të Shkodrës vepruan me shpejtësi, me guxim dhe përgjegjësi, si dhe bën të mundur kapjen e autorit të ngjarjes shumë të rëndë të ndodhur në lagjen Qemal Stafa mëngjesin e 8 shtatorit, në një moment ku rreziku ishte i lartë. Këta efektiv zgjollën të veprojnë dhe të përballeshin me agresorin e jo të prisnin. Me reagimin e tyre ata treguan se në policinë e shtetit ka burra e gra, dje me vajza që nuk kursejnë asjetën për të mbrojtur qytetarët. Ky vlerësim është shenjë mirënjohje dhe respekti për ta, por edhe për çdo punonjës policie që çdo ditë me përkushtim dhe sakrificë mbron jetën, rendin dhe sigurinë publike. Çdo veprim i ndershëm, çdo akt guximi në shërbim nuk kalon pa u vlerësuar. Në muajt, javët dhe ditët e fundit, policia e shtetit ka zhvilluar operacione të rëndësishme kundër grupeve kriminale dhe individëve me rrezikshmëri të lartë shoqërore brenda dhe jashtë vendit. Fal bashkëpunimit me partnerët ndërkombëtar janë arrestuar dhe ekstraduar drejt vendit ton shtetas kërkuar për krime të rënda që fshiheshin në Dubai, Kolumbi dhe disa vende të Bashkimit Evropian. Gjithashtu janë sekuestruar qindra armë zjarri, sasi të mëdha kanabisi dhe kokaine, si dhe janë parandaluar 10 ngjarje kriminale me pasojë të mundshme për jetën e qytetarëve. Këto nuk janë thjesht shifra, janë dëshmi e një policie më të fortë, më profesionale dhe më të besueshme që tregojnë vendosmërinë tonë për të goditur krimin dhe për të mbrojtur e shërbyer qytetarët, përfundoi fjalën e tij drejtori Proda. Ndërkaq inspektor Krist Koçeku gjatë fjalës së mbajtur në ceremoni shpreh mirënjohjen për drejtorin e përgjithshëm dhe për drejtorin e policisë së Shkodrës për vlerësimin e dhënë për të dhe për 5 kolegët e tij. Ai gjithashtu theksoi se certifikatat nuk kishin vlerësime personale, por vlerësime për punën e strukturave të forcës posaçme Shqiponia. Mëtej ai theksoi se vlerësimi është motivi i madh për ta për të vijuar përpara të palëkundur, si dhe për të qenë më pranë qytetarëve. Në përfundim të fjalës së tij ai ftoi qytetarët të kenë më shumë besim tek policia.